فأنت بما في فؤادي يتدري تموطن بؤسي بقلبي وصدري وأوطاد في داخلي كل جمري إذا ما رأيت تيما تلا صاند إن شاء الله عدد فلاس عشد بندين قد الله قران فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. فمساتا تمشرك دمثون تندوهن ثين سجلش تا الله ماسي كان بوشرك الله كان مفهول الله كان أدرو تيتر كان بس الله دوك شبرسو دوك ماشو شيطاني نادرين نتكوتا مستثني تكوتا فراب الله سوى دانم هات مساتا تندوهن يوبتمو بندو Për çka, edhe ma shumë, e falin namazin, e japin zëqatin, i kujnë urat a Allahot pra, fa khallu se bi lehëm, ka thonë, lirën një rrugë e ty, të me dhonë çka, mos lifton një, pranën si vlezëra, pse, inë Allahe, Gafur Rahim, se Allahu është ai, që falë shumë, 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 Jo, besimtar të gjithë që se tonë me gjithë Mirë po ajma se që boni gjëna E diti se egzistën vetëm një Allah E diti që egzistën vetëm një Allah Dhe vetëm aj mundu t'ja falë gabim O shpendu Thotë Allah Se t'ja kon falë Kjo penduën të parë tonë Si kanë qenë pendimi t'ime Si kanë kuptu ata Për tërë që ka qenë, dhe me thonë, shkencët hadithët, ka pas njeri cili ka qenë gjuna, ka bo Allah s.w.t. është dhinë gjuna të dhina, mirë pa Allah s.w.t. Do shtë të me një fjallë, një sabiju, një tabinë një kanë dëgjuën, dërsa sëtë libra të tina, apo hadithët dhe ti të se të kanë morëm, për me në tërë, ditën e kametit. Ablajmë në mesleme, kështë një njëri i rikur. Në fillem, si kësë koha jonë kështë, Mi po e kishtë një cilësi shumë të më aspekt keqe nga se pinë të rakijë. Pinë të alkohol, vjetë të shëqni, edhe në kohën e tëre, Allah lëmë që ka qenë ato lojët e se dhe kanë hukë kohën. Në angazhu, a shejtoni ka mashtru që në angazhu vejprat e cilët Allah s.a. në kështë një haqën të. Apo kanë në hecën në përhamë. Edhe një ditë për ditë, kë e kishtë të zakon që të mjote gjithë shumë të tina të bëndë të një që në shpetina, të lujnë, të pinë nga ti, pinë alkohol, bojnë sene të cilat të indronë Allahum, mi për një dhe prej dhe dhe para shpiz tina, dhe duke i prej dhe shok të tina, po kalan, shabë. Shabë, kjo është duke kalu para shpiz tina. Edhe kjo është. Edhe kër është, atë duke kalu shabë, ka vlajnë mesleme, ishe njështë duke pytër atë. Për qështë që kam pasë për nëjë mesele, për nëjë diqka, probleme që kam pasë, nga sa jallim, djetar, thotë kush është ta njeri e cili, thotë i pikën gjitha njerës. Thojë nëjë është një sahabi për Javej S.A.S. edhe jamësën, apo një jallim, djetar, që jamësën njerësve fejën e Allah S.A.S. Thotë qëkoj të takshurit e thotë që përmëse i gajë, edhe kë, ka dalë dhe më honë për dhomës ti idejo, nga sa kishtë e cilësin e tëre që përmë të shumë alkohol. Njeri mërë, i presht i largun nga rruga Allah qatë në qatë dërejgja shëjton e ka rritë të ajnë me të përtu sa që dhe me thonë edhe alkoholin në mesin e atëme njërzit mirë para mendoje edhe thot o avita ndërsa ishte hypër me një kalë edhe thot po shjetë të ti po eshe shuëbe thot të njëm kështë të të mojë të rekas jam njëri që kam sufejnë Allah dhe jam se njërzit kështë Në thëtë jam që mirë me hadithën e pengamin sallallahu aleyhi wa sallam. Këtë thëtë po thëtë ndëgjoha përë. Po thëtë të regoma thëtë një një hadithë pengamin sallallahu aleyhi wa sallam. Kërë mirën e talës, këtë thëtë. Shobë e bëkshu i binolë, të thëtë në ti nuk qenë ka njëri i sile e merë hadithën e pengamin sallallahu aleyhi wa sallam. Nga sa në ty thëtë të qëtë që e paske hunë në rrugën tonë dhe në bërë. Ne që e përdojnë.
nga ajo që e ka po, domethënë idejën. Thot jo, vetëm thot kemi ma thonë jo, se për ndryshe edhe e ka kapën t'ja hëngjerit, e nëzër t'ikën, thot ose t'i kemi thonë hatithën nga nësër, ose ka më t'vërë. Mi po kërdojnë Allahu Subhanahu wa ta'ala, djetar, halim, ja kujtan hatithën nga nësër sëlem, thot po për të hamë një hatithë. Vetëm thot më kush më aliru rrugën. Thot po, se kjo do në të ta mbyte, për e ndyte se kësh njeri që i thimë t'fajnë, ja prishë të cina tërme, e tha po, thot ka thonë pikave së sen, e ilem të stahni, të snaj në shetë. Ka thonë më së skip tëm, pikave së sen ka thonë më së skip tëm, dhe pa që ka të përsh. Thot e dhe e ndi thot t'ikën, thot e këtheu, thot në vrap, shkojnë shpi, thot e thyrë, thot nëmën e vetë, edhe thot, oj nëmë, thot të në prej sëndi, thot jëmë pëndu. Nga se thot kështë thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një njeri i cili s'ka tur, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ulëzër të ndeshëm, fillimisht të falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala për gjitha të mirësit që në ka dhanë, e mirësia ma madha është që në ka dhëruan imanin dhe islamin. Ndërsa salatët dhe selamet i dërgojmë për pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam, bi familjën e ti, bi shokët e ti besnik, bi atat e cilat të kam pasur rrugën e ti, e pasojnë dhe do të pasojnë rrugën e ti dhe në ditën e gjikimit. Inshallah sonë dhe me lejnë Allahot e kam zjedhën në temë e cila e lusë Allah subhanu ta'ala që une pashto dhe ju së bashko të kemë dobi të ndëgjojmë të fjallë të Allah subhanu ta'ala të cilat i ka sjedhën në Koranin e ti familjar dhe në sunetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kështu që me shpresë të shpresu të Allah subhanu ta'ala që të rakojmë ata të pastër. Tema e cila sonde inshallah do të flasim është pendimi. Allah subhanahu wa taala tregon në hadith al-Qudsi, do të thonë kuptimi është nga Allah ndërsa fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se Allah subhanahu wa taala njeriu në parë kur e krijoi Ademin alayhis salam kur ishte vetëm se trup, ende pa ia dhënë shpirtin, tregon se shejtani xhelozoi dhe tha: "Pashamadrin tënde o Allah, ti këtë njëri që të përkrijon, unë dhe të humbi atë, pasha krenarin të ande. Mirë për, Allahu subhanu wa ta'ala që ka tha, tha, pasha krenarin time, tha ti nuk mund është të humbi shatë, vetëm atët të cilët të pasojnë ty. Për këtë vlazër të ndeshëm, për nga me sallallahu aleyhi ve sellem, nga ka po me dije, se sa është i vleshë pëndimit për besimtarët. Për besimtarën veçanti, për përgjësia për atat e cilët nuk janë në fejnë Allahot. Nga sa Allah s.w.t. shumë ajete Koranit Kerim dhe me thonë ju bënë thirin njëzë në përgjësi, jo vetë muslimanve. Mira ma, për nga me sallallahu aleyhi sallam, hadithin këtësi prapë thët, kulle ibn Adem khattaon, për kherën khattaine e të uabun. Ka thonën, gjdo birë i Ademit, është gjunaqarë. Gjdo birë i Ademit,
të domethënë përfshin gjithë njerëzimin. Se bita demi që na mushrik e qafirat, mirë po humbja e rrugës sënë e drejtë, e cila i ka mashtruan shejtani mallkuar, jën bën që të largon nga adhurimi i Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Khairu al-khata'ina at-tawwabun." Domethënë, prej çitënë të kret, çevet, domethënë që kanë bërë gabim, më të mirë prej tyre ata janë prap ata të cilët pendojnë te Allahu subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala në Kur'an kur i thirr mushrikët, ata të cilët i dhujtar, kanë bërë Allahut shirk, shok, kanë thirr që tërkam pas Allah subhanahu wa taala. Çka thot? Nëse pendohen prej çatën e të cilët kanë bërë xhata, domthonë kanë gabu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çesë në hadith, thot Allahu në Kur'an, "Fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakat fa khallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim." Thot nëse ata të mushrik, domthonë pendohen, kthehen sigurisht te Allahu, pasi kanë bërë shirk Allahut. E kanë mohu Allah, kanë adhuru tjetër kanë pas Allah, duke shpresu, duke mashtu shejtoni, në adhurim të kota, mbi stëthni të kota, prap Allah s.w.t. nësë ata pëndohën, jo vetëm u pëndu, për çka, edhe ma shumë, e falin namazin, e japin zeqatin, i kryin urat e Allahot pra, fa khallu se bi lehëm, ka thonë, liran një rrugën e të mërë, të mëdhonë qka, mos i lëfton një atë, pranën si vlezëra, pse, inë Allahe, Gafur Rahim, se Allahu është ai që fal shumë dhe është i mëshirshëm. Ndërsa për ata të cilët i ka humbur shejtani, kanë besuar Allahu, mirë po kanë besuar më të mëtej. Apo i kanë vesh Allahu subhanahu wa taala gjona të cilat nuk i përkasin atij, madhrisë ti. Sikurse që janë kërtor të librit, jehudit dhe krishterët. Kanë thënë se Allahu ka djallë. Dhe me thonë, jahudit ka thonë, Ozejri më në Allah. Ozejri është gjallë Allah. Ta ka thonë jahudit. Nërsta krishtar ka thonë, Isa ibn Maryam, Mesih ibn Maryam, aja është Allah. Ka thonë, diri me jeme, së është Allah. Të krishtar. Ka më Allah prapë atënë, që ka në thëtë në Koran? E thalaje tu gune ilë Allahi, e së të gëfirune hu, vë Allahu gëfuru rahim. Thëtë, a nuk thejen, thëtë ata. Pse thëtë nuk i kërkojnë fali Allahot, pas i kam bo shirë. Pasi kam bërë kufër në Allahun, i kam veshë në gjonat dita, prapë Allahus më dhalë më shirën e ti, këtë ratë që të këthejnë taj. Thëtë, pëse thëtë ata nuk këthejnë të Allahu me kërku falje, më pënduan nga sa Allahu është që falë shumë, është më shirë shumë. Për këtë arsye, na i dajtëm në këto kategori, fillum të më thonë prej mushrikve, prej urdhujtarve, ata të cilët të më thonë nuk e njofin Allahun fare, adhërojnë gurë, adhërojnë lopë si hindë që janë, adhërojnë gjithë shka tjetër posë Allahot së përna të ala, pas taj fillum të krishtet dhe jahudit, mirë po edhe ajetet që i ka selë Allah, kanë qenë veçanta për dërë. Khasë që mi këthy, Allah, mi ju këthy ata Allahot së përna të ala, me njoftë Allah, nga se nësë ata këthejnë dhe janë sinqerë në pëndim, i këthejnë Allah, Allah nuk kam e pranu pëndim. Pas taj Allahot së përna të ala, selë ajetet në Koran për gjithësi, edhe me gjithë sa ata i mushrik, me gjithë sa ata i kuffar, buhus, vërtetës, Allah s.w.t. i bënë thirje, në jetin tjetër ku thët, Qul ja ibadi e lëdhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmetillah. Thua jo Muhammed, sallallahu aleyhi wasallam, thua jo rëbëve, rëbëve të mirë, ata të cilat e kanë ngarku vetën e tërë me shumë gjinohë, thët, la taqnatu min rahmetillah, mosë hum shpresën për mëshirën e Allahut. Mosë humni nga sa Allahu subhanahu wa taala, inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a. Nga sa Allahu i fal gjunat gjitha. Innahu huwal ghafurur rahim. Ai është shumë që fal, është mëshirshëm. Pra këto ajete të cilat kur e kanë dëgjuar selefët fort, do të thonë me gjithë se ishin besimtar, me gjithë se ishin që luftonin me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ishin njerëz me iman shumë më shumë se na. Mi për prapë, o gëzashin kërën dëgjashin tjallë me Allah, s.a. Nga se Allah në Abasi, ta se ka jetë është ajeti mshirës për gjithë atat e silit, do mi e këthi Allah. Pa më parasysh fa gjinohet kam bërë. Dhe më hanë Allah prapë e pranëm bendimin e tërë. Pastaj, këto ishën dhe me thonë, ajetet cilë Allah s.a. jo falke, për gjithësi, rëbëve të tina, kulli ibadin lëdhina asrafu ala anfusihim,
La taqnatu min rahmatillah. Thua e Muhammed. Thua e robët mirë, të cilët e kanë ngarku vetën e tyre me shumë gjinohe, mos ta humbin shpresën për mëshirën e Allahut. Nga sa Allahu fal gjithat mëkatet. Allahu është ai që fal shumë dhe është i mëshirshëm. Pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala ju drejtohet besimtarve. Në veçanti besimtarve ju drejtohet. Ju thot: "Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Thot dhe pëndohëni të ka Allahu, ju besimtar të gjithë, që ose tonë me gjithë shpëtim. Ku zbriti kjo ajet? Në kohën e kujt zbriti? Kjo ajet zbriti në Medinë. Pas që për nga mele sallallahu aleyhi ve sellem, me shokët e ti bëne hijxhet. Bëne hijxhet me shokët e ti, kalojnë Medinë, pasi që dhe me thonë e gjrejti, që ka dhe me thonë e gjrejti në rrugë të Allahot, me lonë vendin, me lonë pasurin, me lonë gjitha për hijxhet në rrugën e Allahot, jeshe ata sahab shokët e ti të cilat luftuan, dhe për nga me sasem shumë lufta, pastaj Allah s'ma dhe prapë e zbiti, o tu, vë i lëllaj gjeminjen e ju helmo minon, la lëku të flihon, dhe pëndohën i të ka Allah të gjithë o besimtar që të gjenë një shpetim. A thu Allah, val, pas simonit, pas ka gjinohet. Ata sahab të cilë ka qenë në kone, për nga me sasem, pas ka pas nevoj, që të pëndohën, dhe se ka mbohë vejpra, ma shumë se na, ka morën pjesë në luftët shumë ta, dhe për nga me sasem, ka njetu, me jetën e ti, ka ndonë pasurinë të i shpirtat e dhije, për me ngritë fjallën Allah s.a. Mi po prapë Allah s.a. e ka dërgu për të jetë kohën e të mërë. Kur të bia, rahimullah, thot, për këta jetë, thot jënë bashku kretë, ka koncenzus djetarëve islam, duke morë fjallën Allah s.a. e tu bu i lëllahi gjemija, këtë fjallë, thot ka koncenzus muslimarë se është, dhe me thonë, obligim, pëndimi. Për gjitha besimtarë, nga se edhe nësë s'ka, dhe nëse s'ka gjinohë, asë një gjina, asë zogë, asë thma, dhe nga se nuk unë njërë me shpëtu për të mërë. Mi për nësë pëndohet regullisht, thët e është bo obligim nga se ndoshta se në ka kryurat e Allah që është dohet. Oshë i mangët në urdhërisët e Allah së më të ajo. Imam Nevoviju, thët, pasta në këtë ajet, thët se, dhe me thonë, ka koncenzus djetarëve që të pëndohen, ata besimtarë, jenë të obligun të shpëndohen për gjinove, qofte ato të noja apo të vogla, edhe ata, dhe me thonë, thaurën duke u gudë në pëndim. Duke u gudë në pëndim, pare se me ardë, dhe me thonën, gërgara, apo shpyrët i në fëtë, pare se me ndikë. Për nga me sallallahu aleyhi ve sellem, si që dim se jetë ati ka qenë, gjithë ka qenë, dhe me thonë, në luftra. Një ditë për ditë me sahab duke qëndruar dhe pasi që u zhvillua në luft, një gru beduine. Dhe ma honë një gru ishte erë për lorët dhe qante. Ishte bo, që këtë regan hadith, thotë sikur se me qene trend. Aja gru duke kërkuar djallin e saj. I kishte humbë djallin dhe në mesin atyre dërave e gjeti djallin e vetë. E gjeti djallin e vetë dhe shikon të pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij. Dhe e mërë, kër e po që është gjalli sa gjallë, tha se, për nga mesës e më pjëthat shukët, tha ta ashini, tha ta të grua. Tha ta mendoni se kështë ka mundësi që kja gru me kap që gjallë, pasi i ka humbër, është mërzitër, dhe lëtë e saj i rrëshën nga gëzimi, po ashtë edhe nga mërzia, e cilin e kështë e humbër, ta është nga gëzimi që i ka gjithë, tha ta mendoni se kështë e hudër këtë Thët, jo, vëllohaj. Thët, kur, thët, s'kesh më mëndu. Dhe s'kesh bo. Nga se, e vlat, është mërzi qëmë për të, thët, Allah, s'kohane të ale, thët, është majmë sheshëm për të ti, se sa ke grua. Dhe me thonë, Allah, s'kohane të ale, është majmë sheshëm për të vetë, se ke gruja. Qo është atë dhe më shrek, nëse pëndohën, Allah, s'kohane të ale, dhe me thonë, gjithë i A thua vod, ne pëse imë së talebit, apo pëse imë haqëllar. Sahari këthemi Allah s.w.t. sinqerisht, që të kërkom, fali për gjinoa tona. Dhe nëse s'kem gjinoa, do shta kem mangësi në adhërimin Allah s.w.t. Do shta se njëmi Allah s.w.t. ashtu qërduhet.
Për këtë arsye dera pendimit është hapur. Allahu subhanahu wa taala thot në hadith kusi: Ya ibadi innakum taqta'una al-layla wan-nahar. Fat orbet e mi. Fat ju thot bëni gjinohe dhe gabime ditën dhe natën. Fastaghfiruni aghfir lakum. Fat kërkoni falje, unë i fal juve. Kërkoni falje, unë i fal juve. Subhanallah, mëshira e Allahut për robët e tij. Edhe kjo adhurim është i vetmi adhurim i Allahut subhanahu wa taala që s'ka kohë. Domethënë caktuar me sipas tek na që dinë të musliman, namazi e ka kohën e caktuar. Agjërimi e ka kohën e caktuar. Farzët domethënë obligimet kanë Allahut. Haxhi e ka kohën e caktuar. Mirë pendimin Allahut subhanahu wa taala e ka lënë hapur për gjithë robët e tij. Për ata të cilët i kthejnë Allahut sinqerisht. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur tregon se mëshira e Allahut subhanahu wa taala është kaq e madhe ndaj robëve të tij, dhe se gëzohet pejgamberi sallallahu tregon, thotë se Allahu subhanahu wa taala buzëqeshet me një rob i cili sprovon. E sprovon ndonjë dhe ja bën si shembull shokëve të tij. Nga ky ku tregon hadithin gjithë dinin, sikurse ai personi a njeriu i cili kishte dalë me një shkëtim dhe ai vendeshte, i thotë, nuk ishte as me pi, as me hangën ta. Mira më çka, Allah deshte ta sprovoj. Deshte ta sprovoj që ta sjellë shembull për gjithë njerëzimin, te ditën e gjykimit. Dhe thotë, duke hecën në shkëtim, thotë zu gjumi dhe i humbi devja. Pika është, thuhet se devja ka qenë. Në të e ka pasën ushqimin, e ka pasën pijen, e ka pasë jetën në të. Nga se vendi ka qenë jo, dhe me thonë, pjellora, po e bimë, dhe me thonë që ka pasë bimë, po ujë me pijë, po gjithë sende tjera, të cilat mundet njëri me jetu, me ma qpyrtin që tome. Dhe qka, kur gjotë kë, e shesë i ka humër dhevja, me gjithë qka ka. O mundu të gjeje nga përshkëtim dhe së në gjeti asë kënd. Sprov. Allah së më tala dhe me thonë e ka qimë këtë sprov, a më qka ne të kuptojmë. Pse Allah së më tala këtë? Ten ditë në gjikimit, jo vetëm ne, pra ata të se dhim pas neve. Dhe thotë për nga me së sëlem, thotë të këthy këtë përsan në një hije të një penës. Thotë të zunë një gjumi, mirë po këmë e shpres, duke pritë dhekjen, jo se gjenë ata. Nga se kishte humbër shpresat, sa edhe do të gjindit ma. Dhe kishte humbër shpresa se do tjetë e më gjallë. Nga se ishte me një vend e cili nuk ishte bim, nuk ishte vend dipjellor, e cili mund të njëri dhe me dhanë me jetu. Thot, fjetin dhe ratëkije të pëmës, thot, sa u këtë, Allah subhanahu wa ta'ala ja dërgoj, thot, prapë dhejnë. Ja dërgoj, kësa që ndronë të fjetë, jargët, e devës, thët e bëshën për faqet e tina. Thët kër është gjuhë, thët kë përsan, edhe e pose, ka shprejsa tjetës, e pose në ka orë prapë, që e që ka humbër, ka fësha me plët, përshqim, fikëzimit madhë që e ka, që e ka pose, paramendone që fakëzimit është, nga se njerë, s'ka shpesu në asë një moment sa i dhe tjetuje. Pa ata, mi po kër e pose ju ka këthi prapë, thët u që, thot edhe tha, Allahumma ente abdi wa ana rabbuk. Thot, o zot, te i robim, dhe se onjim, zot të. Për nga minë sasrem, thot, ka gabuën prej gëzimit madhë. Ka gabuën prej gëzimit madhë. Për këtë arsye, thot, Allahu subhanahu wa ta'ala, gëzimin që e ka kërë, thot, në këtë rast, këtë moment, Allahu subhanahu wa ta'ala, është, i thot, që të habve, është majmë sheshëm, edhe më shumë gëzohet kër robit i kthejt atyre. I kthejt sinqerisht. Subhanallah. E kjo, dhe me thonë, në bënd që ne, inshallah, të i kthejmi Allah subhanët ala ashtë sinqerisht. Përveç saj, Allah subhanët ala, për e shumë, për gëzime që në ka onë, në jetet e ti, fjallët e ti të bukra në Koran, është se, mos mendojmë se gjeneti është i Allah subhanët ala vetëm për atat e cilët nuk bënë gjenohë. Dhe ata kam në fi në gjennet. Jo. Dhe nga me sa dhe sëmë, Allah subhanahu wa ta'ala, në Koran,
edhe që ishtë sekëm të më thonë ajetet e tina, nëse rëpët e ti pëndohen, Allahu dhe të funë në gjennet. Dhe të funë në gjennet, pos kësaj dhe të ja falë, dhe më thonë të gjinohe, jo vetën se të ja falë, po dhe të ja shëndroj vejbër të njëra. Allahu subhanu ta'ala në Kur'an të tatë, kësurën Furkan, o lëdhine la jedonu ma Allahu ilahen akhar, e ata të cilët nuk e lusin dhe një zot tjetër, për pos Allahot, ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق هذا لمبيسن نيره me padrisi vetëm se maçka me drejt ولا يزنون انه بون زنوي مرالتات ومن يفعل ذلك يلقى اثاما kush i bën krejt çto thirrma Allahun zot tjetër luzë tjetër mbyt njerëz pa hak vetëm për interesa të veta edhe elshon shfrenimin epshët e tij dhe bënë imoralitet, dëmëton shëqrim, dhe dëmëton, dhe me thonë, ambientin, thëtë Allah së ndale, kush i bëngtu, thëtë vetëm se ka bënë një, dhe me thonë, gjënatë marë. Kush i bëngtu. Ve ju dhaaf, lehul adhabi jo me lëkjame, edhe në ditën e gjikimit, Allah dhe t'ja të fishoj dënimin ati. Ve jaklët fihi muhana, edhe dhe tjetë për gjithmonë e jetë në zjarë në gjenemet. Krejt që ta, Allah s.a. me një jetë, e ka përshin krejt punë të këqia, edhe i ka krasu me shirkë. Ata të zetë rasin, me Allah. Mirë për shka, prapë mshirë Allah s.a. dhe të krejt që ta kush i bënë që të sene. Të se të hidhrojnë Allah s.a. ka thonë, illa men tebe ve amene, u amele amelen saliha, فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Thot, përveç ati i cili, kush i ka bërë që të zezat tonat, thot, përveç ati i cili thetët, pëndohet, thot, dhe përnav vejprat mira, Allah subhanu wa ta'ala, do t'ja shëndroj ato të këshijat punë mira. Do t'ja shëndroj ato punë të këshijat në të mira. Sepse Allah s.w.t. është ai cili falë shumë dhe është mëshirshëm. Allah s.w.t. në një hadith kutsi tjetër thot, Athna ba abdi dhamben, fa allime anna lehu rabben, ja këdhu bi dhamb, au ja gëfire lehu, fa gëfarë të lehu. Thot, më boni gjëna, rubi mu. Mirë po ajë masë që boni gjëna, e diti se egziston vetëm një Allah. E diti që egziston vetëm një Allah dhe vetëm ajë mundu t'ja falë gabimin. O shpëndu, thëtë Allah, sa t'ja kom falën ati në gjirohën. Prap i njëti përsan, ka shku një kohë, prap ka bo gjëna. Thëtë fa ade abdi, fa adhne be dhemben. Fa alli me anna lehu rabben, jekhë dhu be dhemben, e vjekhë fire dhembe, fa katë gafërë të lehu. Thëtë prap u këthi robin, bo një gjëna. Thëtë mirë për e diti se egziston një Allah i vetëm i cili doja falë, gjenohet, thëtë më është këthi mua dhe onë e ka falë ta. Kështu edhe të tëri e tjera, dhe se Allah subhanahu wa ta'ala thëtë, falja'mel abdi ma jeshe, fakat dhe gafarë të lehu. Thëtë, le dëboje, robjen, që ka të doje, mas kësaj, që ka ditë se egziston një Allah që ja falë, gjenohet, edhe se ata thëtë e kam falën. Kjo hadith nuk do të thasë dënimi do të na hap rrugët e gjinave. Ta zhvon gjinave praktik them Allah. Mi po kjo tregon se mëshira e Allahut subhanahu wa taala është e madhe. Janë disa kushte që Allah subhanahu wa taala për ta pranuar pendimin, patjetër do të jenë këto. E para prej tyre është al-ikhlas. Me pas sinqeritet. Kur pendosh me gjinave, do më i kthej Allahut. Jo për këthenë Allah se filoni, për më shë, apo se filoni më ka plëntu të qka. Mi për ju këthenë Allah nga se kam këptu se Allah është ai cili më ka falë për një qëllim, më ka sëpërbu me gjëna, për du më ju këthi që të shkajtë Allah se për pas në më këtitaj. Ta adhëroj Allah në ashtë që shaj më ka kërku për e meje. Sëpse, nëse e bëmë për të shka tjetër, Allah nuk e pranë në natë. Për nga mësa që thëtë në hadith, La jekëbëllullaha min ibadihi amelen illa ma kane khalisan li vajhi. Thëtë nuk e pranan Allahun dhe një vej për robit ti, vetëm se shka është aja sinqer për
Allah subhanahu wa taala. Për këtë arsye dhe jemi turnuar për këtë. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاه ويؤتوا الزكاه وذلك دين القيم. Dhe Allah subhanahu wa taala thot se janë të dhurum që ta adhurojnë Allah subhanahu wa taala vetëm. Pashtu që edhe fal namazin e japin zakatin, edhe me këto thot është feja e përcuar dhe feja e qëndrueshme. Këtë do të thon është kushti i parë për pendimin. Jo që është më rëndë se filoni valla. Ndoshta ka qef me qëndrun në gjëna. Mi po ja ka mundësu Allah unë një pun, apo ja ka mundësu një diqka që aj ko dëbi për saj. Edhe e bon për qëfar arsye dhe me thonë a e gjemë. Nuk e bon për hirë për Allah s.a. Kë nuk është dhe me thonë kusht të se një pranam Allah s.a. këta. Kusht e dytë është el ikla'ani dhem. Dhe me thonë me dhonë dërheqë për gjënohet. Me lonë. Ose me vazhdu në ta. E me thonë që jam pëndu të Allah, mi jam prap, vazhdo me në gjinohë. E kja ju. Dhe me thonë, si kushtë, që këta lash gjinohën, ose më këthima. Po të e thonë pak më herët se hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, apo hadithi kutsi, asa Allah s.a. për falka, sa që të bënë gjinohë robe, i këthejt e falë. O shumë e mërtitë. Mirë për të momentin të cilin e ki bo njetë i pëndut për Allah s.w.t. Për hirë të Allah s.w.t. Ki vendosë që milion gjinohet, inshallah në qëtë moment të bënë njetë që kurë ose bërë këta. Por nëse prapë këthesh, bënë funë avaki, ne im njerës, nga se kërkush për i djetarve, aspi për nga mërve, asë den kiamet nuk i thi njerës që të ndryshojnë apo të bënë me laqe, nga se ne im rëpë të Allah, për këtë ne im e këthiju, edhe ne kemë këtë mangësi. Mirë për çka, te momentin që te jetë të i thonë Allahot besë, jetë e bërë sinceritetin për hirtë Allahot, me lonë në gjinohen, për hirtë Allahot, edhe me lonë atë gjinohen. Por nëse të bëmë puna aki, prapë ndërë se prapë Allah, inshallah, e prapë në pendimin. Mira më duka mundur se musë më këthime këta. E treta prej kushtë dhe pendimit është, dhe me thonë, el azmë, el gjezim, vendëshmëri e forë që mësë më këthimon në gjëna. Edhe ti gjithë mund me folëve të stande që s'ka më këthimon atë. Saher që shejtonit bje dhe një vesvese, bën vese për më këthim në gjëna, gjithë mund foli dhe më anë nëse kërkam brojtje për Allah, Allah kam të lëbu. Edhe kjo dhe më anë është si kusht e atyme. I katër është, i katëri kusht për pranimin e pendimit është, mi a këthyën hakin nëse ka të bëjt gjinohi me njerës, me krejës të Allahot. Ky ka të bëjt nëse dikosh për shembol, tash dikosh të tëtë, ja ka vjedhë një kërë, e ka këtë cilësi, apo në diqka, apo tënë që është me vlerë, e ka vjedhë dikujt, edhe qka, këthejt ka Allah, thëto Allah, thëto në këpëndona, nga se këmë bëjt këtë gjinohi. Jo, kësë është... Kjo faktikisht të jetë të bo hajgare me Allah s.w.t. Nga se kje qështë e ka të boj me rëpë të Allah. Nëse ka ndodhë kje, ne jemë të obligum që t'ja këthemi, dhe me thonë, t'ja këthemi hakin atina. I pëndu sinqeresht, bo në burë që është Allah s.w.t. ka urnu, se vëllahi ma mirë ka me dalë. I kërkom falje, thu, ma bërë Allah, në kam mashtu shëjtoni, haki jetë është, du që të më bëshë Allah, për Allah dalë të pasër. Kushti i katërt është e nedëm që do të thëtë në posë këqardje me të ardhë keqë pra të gjinohë që i ki bojë. Sahër t'i kujtesh ato dhe me thonë më të pru prej Allah s.w.t. që mos më këthin të më korë. Edhe kushti i gjasht këtë disa apo shumica djetarët dhe mahan që i kanë cekën është që i ka të bojë që nëse ki bo një gjëna, mundësish me ja kumbenzu me një vej për të mirë. Mundësish me bo një vej për të mirë, pasat i gjënoj, edhe, dhe me thonë me kumbenzu atë që ka ki bo gjëna, edhe thonë djetarët, mundësish me korën në atë vendin ku është bo gjënoj. Në kasë aja toke cila dëshmëm për tyje, për atë di që ki bo gjëna, për të keqë, Allah s.a. me këtë vej për të mirë, ka shëndrën që vej për mirë, dëshmojnë për punë të mirë. Këto dhe me thonë,
ishin disa kushte për ata të cilët për neve gjithë, inshallah Allahu na mëson që të pendohemi me gjithë taj. Pastaj dietari ka thonë se ai i cili pendohet tek Allahu subhanahu wa taala ka shenja. Ka shenja në veten e tij. Cilat janë ato shenja të cilat njeri mund të më ditë se Allahu subhanahu wa taala e lën personin që ia shpronon pendimin. Dietari kanë thënë tri shenja. Për të nësh, nëse ne e dim se në mesin ton, apo shëshit ton, pa më prasish ku jenë, e dim se filoni ka qenën njëri që ka po gjina Allahot. Pa më prasish far gjinoj. Ashtë i lidhë gjinoj me Allah s.w.t. apo ka të bëj me hapën e njerëzve, pa dresi që ka shbën njerëzve. Për këtë, do me thamë, shenja e parë, për ti është, nga se nëse o shpendu, sinqeresht, edhe ka plëcu që të kushte, a njërin ndryshan. Si edhe ti që ka pas të keqe, e shet duke shku në gjami, e shet duke shku në punë të kajri, e shet duke shku në vende ku, nga për gjami, e kur me të Allah, e shet duke shku në ato vende të cilët është, Allah i hnoshe e jo në ato vende të cilët, ka qenë duke shkuar pare se më penduan. Në ato vende të cilët e idrojnë Allah në së mandale. Kushti, do me thonë, shenja dytë është, gjithmonë i kujton gjinohet. I kujton gjinohet se ati ka bon. Edhe kja është se atë e bon që ndihet i tërpun për Allah s.w.t. dhe i jep forës që mos kthehet më ndonjë. Edhe kja është mbrojtje për ta që mos më kthej prapë gjinohet. Edhe e treta, dhe me thonë, prej shenja është, dhe me thonë, dinë këtë keqardhja. Keqardhja për krejtat që ka përfruar. Për këtë arsye, inshallah, do të tregojmë disa tregimet të cilët jenë penduar të parë tonë. Si kanë qenë pendimi të nësë, si kanë kuptu ata. Për të që ka qenë, dhe me thonë, shkencët hadithit, ka pas njeri i cili ka qenë gjuna, i ka bo Allah s.w.t. është rrinë gjuna të dina, një për Allah s.w.t. Ndoshta me një fjallë, një sabiju, një tabinjë një kanë dëgjuar, ndërsa sët librat e tina, apo hadithit e ti të sërët janë morën, për me në tëri, në ditën e kiametit. Ka tërë, dhe me thonë, një për atyre të cilë është pënduar, është Abdullah ibn Mesleme, ka qenë djetar në shkencën e hadithit, mi për para se më pëndu, kush ka qenë kë njëri. Abdullah ibn Mesleme, kishtë një njëri i ri, në fillem, së kërse koha jonë pështër, mi për e kishtë një cilësi, shumë, të më atë aspekt keqe, nga se pinë të rakijë, pinë të alkohol, në vjetë të shëqni, edhe në kohën e tyre, Allah lëmë që ka qenë ato lojët e se dhe kanë humbë kohën. Jë në angazhu, a shejtoni ka mashtru që jë angazhu në veprat e cilët, Allah s.w.t. e kështë i knaqën tu. Apo kanë hecën në për haramën. Edhe një ditë për e ditë, kë e kishtë të zakon që të mlëtë të gjithë shokët e tina të bëndë të në shpe. Që në shpe tina, të lujnë, të pinë raki, pinë alkohol, bojnë sende të cilat e idronë Allah, mi për një ditë për e ditë, dëllë para shpis tina, dhe duke i pritë shokët e tina, po kalon Shu'be. Shu'be, kjo ishte duke kalu para shpis tina. Edhe kjo e she. Edhe kër i she, atë duke kalu Shu'be, ka vlajnë në Mesleme, i she njështë duke e pytrat, për qështë që kam pasë për nëjë mesele, për nëjë diqka, probleme që kam pasë, nga sa jallim, djetar, thot kush është a njeri i cili, thot që pikën gjitha njerës. Thoj na i është, një sahabi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe jamson apo një alim dietar, se jamson njerëzve fejen Allah subhanahu wa taala. Thot shkoj thot takshyre, thot çka po mësoj kaj. Edhe ky ka dalë domthonë për dhomës ti idejor, nga sa kishte cilësinë të tëra që kanë të shumë alkol. Njëri më i presht i largum nga rruga e Allahut. Çat në çat drejtë, shejtani ka arrit të ajë me të vërtu, saqë domethënë edhe alkoolin në mesin e atyre njerëzve të mirë. Por mendoje, edhe thot po avita, ndërsa ishte hypën me një kalë. Edhe thot, kush i thot ti, kur është Shu'be, thot të njëmë kështë, kështë të mojë të rega se jam njeri, që kam sufejnë Allah dhe jam se njerëzve kështë. Edhe thot, jam që mirë me hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo thot, po thot, dëgjova për atë. Po thot, të regoma thot të mua një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo në mirën e talis, kjo thot.
Shobe be këshu i Binali thot në ti nuk qenë ka njerit i sile e merë hadithin e për nga mesa sallam. Nga sa në ty thot për qa që e paske hunë në rrugën tonë dhe në bërë, edhe ne që e përdojme. Nga jo që e ka po dhe më thonë i dejor, thot jo, vetëm thot këmë ma thonë jo, se për ndryshe edhe e ka kopën për hëngjerit, ka nëzër thikën, thot ose të keme thonë hadithin e për nga mesa sallam, ose këmë të vërë. Mi po kërdonë Allahu subhanahu wa ta'ala, djetar, alim, ja kujtan hadithin për nga mesa sallam, thot po për të hamni hadith. Vetëm thot me kush më aliru rrugën. Thot po, se kjo donë të ta mëte, kërë ndyti se kësh njeri që i thimë të kaj, ja prish që cina të nëve, dhe i tha po, thot ka thonë për nga mesa sallam, fe illem të stahji, e s'na' ma shetë. Ka thonë nëse s'ki tërp, për nga mesa sallam ka thonë nëse s'ki tërp, me pra që ka të dush. Thot edhe e uri thot thikën, thot e këtheu, thot me vrap, shkojnë shpi, thot e thiri, thot nëmën e vetë, edhe thot, oj nëmë, thot tonë e prej sotit, thot jëmë pëndu. Nga se thot kështon për nga meri sallallahu aleyhi vesellem, një njëri i cili s'ka të tërpë, po më i këmi me pru që ka të duje. Të në të zezën dhe një, po më i këmi bërë. E thot, kja fjallë, thot subhanallah, hadith i për nga meri sallallahu aleyhi vesellem. Një hadith, a i ka shku me njët që të talët me ta, mi për Allah s.w.t. sinceritetin që ja ka dhonë këti djetare. Shuabës e bani që një hadith i për nga meri sallallahu aleyhi vesellem, me njëherë t'ja rëtloj dhe me thonë, kër njerëzit prapë vazhduin të vinë shokën në shpitrina, ditën e parë që erdhen, dhe me thonë, Abdullah ibn Muslime, hyrën dhomën e ti, thot nona saj, si zakonisht të po, thot se Abdullah ibn Muslime nuk ju paraqetë, nuk ju dhuran, dhe me thonë, alkohol, si kur ditër tjera, dhe po, se sinqerisht ka penduen, dhe me thonë, u penduen gjithë ata të cilët, kanë shoshnie të keqe. Një hadith i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, për këtë arsye ne mos bëmi në koprac. Dijen se një ajet, një hadith që na ka dhënë Allahu subhanahu wa taala, nëse ja bën njerëzve qartë se çka ka kërkuar Allahu, ku e din dorë Allahu subhanahu wa taala të përcaktë vetëm në sinë të sinqertë. Është shumë raste të tjera të cilët Allahu subhanahu wa taala njerëzve, domethënë, ja u ka mësuar të mbenduan për një fjalë. Kështu thotë tregon thotë Abdullah ibn Abbas. Thot isha të kalu njëherë, thot në rrugë, e thot për ndëgjoj, thot një zonë, knekë e muzikën. Ishte një gjallëri, i një oftën, mirë për çka, bënd të muzikë, e dhajnë harame kështë. Edhe çka të kaluën, për thot, kush është kjo filoni? Dhe me gjithë se dinte, i për të atash është një. Mirë për çka, një fjallë, për thash më herët, subhanallah. Thot subhanallah, thot farzonit bukur, Allah i ka dhuru, së kurse ta kështë përdore, në fjallën e Allah, subhanallah. Edhe njerëz të cilët e ndëgjojnë këtë fjalë, prej shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe thanë që filoni, ka thonë për ti kështu, ai tha, ka thonë tha shoku i pejgamberit, për mua se unë kam zonën e bukur, edhe sigurisht se këtë zonë e bukur që më ka dhënë Allahu ta kisha kënu kuran, wallahi thot në atë moment është kthyer është pendu, edhe ka qenë për lexuesve më mirë, domethënë ta sekova, që lexoj Kur'anin. E domethënë një fjalë e bukur, një fjalë e mirë. Me sinceritet, nëse dërë për e zemës, vëllahi aja fjallë, ka me prejnë zemën e ati muslimane, apo ati gjinaqari, e lusë më Allah s.w.t. dhe pëse ka shumë pregjime tjera, mi po më bani Allah, e lusë më Allah s.w.t. që të në mësoj të pëndu me të gjithë taj me sinceritet, në falë gjithë dhe gjinaat, nga se cili njeri, a i dira, u këtonë se, a ka, apo s'ka, po patëm, isha Allah s.w.t. e lusëm që Allah s.w.t. në pranoj, pendimet tona, na fal gjinohet tona, na mbloj meta tona dhe të kur dalim para Allah subhanahu wa taala të dalim me fytyrë të pastër, të mos të dalim të dëpruar nga ata se Allah subhanahu wa taala që shtat ditën e gjykimit ta jeti më herët, tha se Allah atë nuk do ta humb pejgamberin e tij dhe ata të cilët kanë besuar me ata, nuruhum yasabaina aydihi wa ana imanihim, tha drita atyre, tha të besimtarve, tha të qëndron para tyre gjatë rrugës tyre. Fatin në Allah, Allah, këllishin nga dirë, Allah është a i cili, dhe me thonë, është i pjot fëqishëm, e kullu ka u liha dhe, e staghfir Allah, li u alikom, e staghfiru, li kulli dhamin, innehu hu al-gafur rahim.